Atifet e Bayraktari mund të jetë një ndër gratë më të moshuara që janë drejtuar kutive të votimit në 14 maj. Ajo është 88 vjeç dhe ka votuar në të gjitha zgjedhjet parlamentare dhe vendore. Ke votuar gjithmonë? Pa. Përsëritja çdo 2 vjet e zgjedhjeve vendore në Dibër nuk e ka lotur Atifeten. Ajo ka zgjedhur të shpreh vullnetin e saj për atë që dëshiron të drejtojë bashkinë në 4 vitet e ardhshme. E shoqëruar nga të afërmit, Atifetja ka përmbushur këtë detyrim qytetar. Dëshira saj për të marrë pjesë. Patjetër, patjetër, unë si mit nuk e pritesha se ka qenë jo e shnetshme, por erdhi. Në rrethin e Dibrës duket se janë të shumtë të moshuarit që pavarësisht motit të ftohtë nuk kanë braktisur votimet. Sa vjeç jeni? 76. Keni votuar në çdo zgjedhje? Në çdo zgjedhje kemi votuar. A mund të na thoni sa vjeç jeni? Unë 88 vjet e di. 80. Keni ardhur për të votuar? Po. Keni votuar në çdo zgjedhje? Gjithnjë, në zgjedhjen se kem gjallë, do votoj. Në 16 qendrat e votimit në qytetin e Peshkopis, mosha mesatare e votuesve ka qenë rreth të 50-tave.